Fëmija e dobët e Luiz Ejllit janë padyshim vajzat e vogla, që ai quan çapaçula dhe më njëherë dërgoj një mesazh të bukur edhe për Kiarën. I kam dobësi vajza dhe shpresoj që Zoti të më bekoj me një të tillë, ka thënë ai ndër tjera. Fakti vetëm është se burrat shqiptar e për më tepër burrat të cilët janë malësor dhe shkodranët njihen për faktin që duan vetëm djem. Ndërkohë Luiz Ejlli ka treguar të kundërtën, ai ka treguar se i dëshiron shumë fëmijë dhe shpreson të ketë sa më shumë fëmijë, por dashuria më e madhe që ai don në jetë është të ketë vajza. Dëshiron të jetë babai një vajze. Prandaj, ju urojmë dhe neve fat të cilin Zoti t'ja plotësoj pa diskutim që ai të ketë një vajzë me kjera titon. Këtë një gjëri nga pikë të vajzë, dëshara të banë dhe me zëri një vajzë.